We'll wait till he gets seated. Do presim derisa të ulet dëshmitari. Sekretarja të nderuar Gjykatës, dëshmitari 0143 së bashku me sekretaren e seancës janë të pranishëm në salën e gjyqit. Gjykatësi, faleminderit zonë sekretare. Dëshmitar, do të vazhdojmë sot me dëshmin tuaj. Ju kujtoj që duhet të përgjigjeni pyetjeve me fjali të qarta dhe të shkurtra. Në qoftë se nuk e kuptoni pyetjen që do t'ju bëhet, ju lutem tregojeni avokatit që t'ja sqarojë më mirë apo t'ja u shpreh ndryshe pyetjen që do t'ju drejtoj. Po ashtu na thonë se cila është baza e njohurive të fakteve dhe rrethanave për cilat do të pyeteni. Ju kujtoj që vazhdoni që të jeni në detyrimin për të treguar të vërtetën siç keni deklaruar në deklaratën solemne. Gjithashtu kujtoni që duhet të flisni pranë mikrofonit, të bëni një pauzë të shkurtër për 5 sekonda përpara se të jepni përgjigje në pyetje dhe gjithashtu të flisni me një ritëm të ngadalt në mënyrë të tillë që t'ju kapin përfyesit. Në qoftë se dëshironi që gjatë kohës të bëni pushim, na e thoni të gjithë dhe ne do të marrim masat e nevojshme. Zoti Misatiç, kishte disa dokumente për të paraqitur si prova materiale. Zoti Misatiç, po, i nderuar gjykatës. Because I guess we should go into. Po, hezitoj se mbasë është më mirë që të kalojmë seancë private. Gjykatësi, në rregull, sekretari na kalon seancë private.